Punë të hodhë, punë të keq, pa pare. Sa anëtarë, teta? Tetë jemi. Tetë. Tetë. Gjashtë fëmijë, unë edhe burri. Për çka keni nevojë ma s'shumti Ramadan? Ty era unë jam naj dru, më na, na, diçka naj miu e shkas. Për ta na veç edhe për pare. Asnjëherë prej që e kam vizitu naj familje, ma shumë të entuziazmun se këta, nuk kam pa asnjëherë. Çfarë gëzimi kanë që kena ardhë me i vizitu. Jena në fshatin Balincë, kemi ardhë te një familje tetantarëshe, po shkojna po ja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë me diçka edhe po shpresojmë që këtë muj të bekum të Ramazanit kena me dalë në ndihmë sa më shumë. Hajde. Oj, zoti shpisë. Po ja. A do mysafir? Po do ja. A je mirë? Që mirë. Çfarë po ban? A je mirë? Qysh po kalon? Je mirë. Po mirë në vete. Mirë. Vet. Mirë. Po të më Ti qysh je? Se ka pas. A je mirë? Mirë. Qysh po kalon? Se ka pas. Qysh e ki emnin? Ramadan. Ramadan kushi? Imeri. Ramadan Imeri. Sa vjet e ki Ramadan? Ti ben gëti kam, jam lodhë, që kam pa qef, në këtë më ka pak, ka pak më. Me kan jeton këtu Ramadan? Me grue, me fëmi. Sa fëmi ki? I kam katër çika, katër çika, dy djem. Katër çika, dy djem. Si je? A je mirë? Qa po ban? Qysh po kalon? Princesh, hin mrena, se s'qesëm kam jeti. Hajde. Qysh je zoj? A je mirë? Qysh e ki emnin? Unë e kam emnin Emine. Imrije. Emine. Emine. Sa anëtarë, teta? Tetë jemi. Tetë. Tetë. Gjashtë fëmijë, unë edhe burri. Qysh po jeton Emine? Vallahi, s'di që me thonë. Te baci Halil po shkojna me marrë bukën e ka regjistru. Ku, në Vushtrri këto? Po, në Vushtrri. Punë të hodhë, punë të keq. Po. Pa pare. Sa herë merrni bukën atë? Marrëm veç një herë. Veç një herë, për mëngjes, a qysh? Jo, në aksham. Për aksham. Na. Ti Ramadan ça po ban? Ty bë kohë që shtë të... A je tu punu diçka? Kërko. Jo. Jo, ty bë s'po mojmë punë, ja, kohë, ja. A je smut diçka? Ka pak më që të, që të më më, të bi kaj, po, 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 po më më të ime. Sa fëmijë në shkollë, Emine? Janë tre. Tre. Apo më një mi shkollu, ajo? Valloj dhe i kënd, pa mi shka më. Dhe dru era unë s'po kam, dru s'po kam, ku të bojmë me kulic, jam smu, qa me bojmë? Po. Jem me qimza, po nga s'kam, qimza s'kam, të që. Kush ja ka bo këtë shpi Emine? Halil Kastrati. Halili, kur? Që tash 3 vjet. 3 vjet. Pse është katrru kështu? Fëmija, a çka? Fëmija. Apo? Shkëna vuj pak, ka shumë nërpik. Për dimër, qysh keni kalu për dimër? Dhe një me thonë dhe i dikon. Që të ujtë për najnë shumë, të jara unë jam ujtë për najnë që ko. Apo? Për sa zëtë me edhe që ko për najnë. Ku po e ujtë? Po vjen shi e ma, po vjen shi e. Aha. E që këne i mundësis po kena tash. Edhe me vazhdu. Po. A merri naj ndihmë sociale a diçka? Ki merr 150 euro. 150. Edhe që aty shtesa 150. Po. Fëmija tjerë janë ma të vogël. E madhja mi ka bo 17 e vogla 8. Apo? E, zoti, për çka keni nevojë ma s'shumti Ramadan? Ty era unë jam naj dru, më na, na, diçka naj miu e shkas. Për ta na veç edhe për pare. Se mas janë fëmija të vogël, po do të m'ju ble. Ajo çika që në klasë 7, ajo shkeve dhe me qizme. Apo? Që s'po të me qam jam marrë. Zoti një mos. Apo del kush me jau çel derën herë, me vizitua, jo. Po vinë edhe s'po vinë. Ja, po ajo do jam. Po. Të në shpia për botë ftafs? Mana? Jo, jo. Mirë ndrune e kanë bli dikush, po janë shku, po shkujt. Po. Me Ramazan, a jeni ajo? Unë po, ky Kjo një orë, si ju së mojë, Ajo. dhe pa qef, ti më së mojë. Dhe pa qef, jam, gjysi ka pa punë dhem, të me ka pa punë dhem. Qa i bo? Zoti një muftë. I ne për të shumë. A mund është që to më në qenë Ramadan? Po, Po më se pse kjo Bismillah, Kjo fëmijë bës jo blen, po më jenë keq. Qëto janë 300 euro dhurat prej gurbetit. Pra, jepja këtina 100, mua mi 200. Pse s'ju blejnë fëmijëve S'ju blejnë kë, s'ju merr. Pse? Pse s'do? Që s'blejnë, këna me qitë në televizor, këna me qitë. Jo, valla, kë Apo nin? s'ju blejnë. Po. Këna me ta qitë në televizor. Që ta shpore, Aha, një 150, 150 litinol. jep ja 150. Do të me ngu grun. Jo, se në ju marrë fëmijë. Jo, valla, kë s'ju blejnë. Pse qa blejnë kë? Jo, ma ta ma qorë. A ma ta ma qorë, ta. Po, po. Edhe një. Kjo ta ma qorë është. Unë e po ju, ju blej puma, ju blej tesha. A nëse kena me blej edhe na inshallah. Që të rrinë në salon? Që të salon që të rrinë? Jo, në fjallohet më më të tallosht. Amin. Për Allah. Dhe bismillah. Bismillah, Rahman Rahim. Dhe bismillah. Ramadan, Qa? a ki numër telefoni? Po, A din përmensh? po. Thuje? 0, Po? 0, 4, Aha, 5, po. 2, 2, 4, 1, 1, 7, 2. Edhe një herë thuje. 0, Po. 4, 5, 2, 2, 4, 1, 7, 2. 045 22 41 72. Okej. Se kjo është numri jam. A, në zotë i një muftë. E inshallah si harrojmë, na bani halal. Shumë. Mos ja të të Zoti du. bereqet ju dhësh. Të du mos më ara. Sa harrojmë inshallah. Rëzat më Allah. Allah të një muft. Amin edhe juve. Allah më zot. Allah më të Allah. Amin. Zoti Për ka Allah. Ditën e mirë, Hajde. e faleminderit për Zoti juve. ju, inshallah si harrojmë. Ditën e mirë. Hajde. Ditën e mirë. Dashur njerëz mirë, e pam gjendjen në cilën jeton kjo familje. E falenderojmë Halilin që e ka ndërtu shtëpinë për ta para 3 vitesh, mi po e pam se çka i kanë bo. E, unë i ftoj me i ndihmu, sado që keni mundësi me gjana ushqimore, parat vetë se i ndau gruaja me burrin, janë 6 fëmijë, kanë nevojë për rroba, po ashtu. Edhe për me i ndihmu në shkollimin e tyre. E nëse dikush don me dalë me update dhe dru, vetë se e pat kërkesën, dhe të lajmërohet. E, unë ju falenderoj që po vazhdoni me gëzu këto familje, Zoti ju gëzoft e Zoti ju nderuft.